Një zbulim i rëndësishëm arkeologjik është bërë në Koroshish të Strukës. Një banor lokal teksa punonte tokën, hasi në gurë të shumë që rezultuan të jenë pjesë e një vendvarrimi mbretëror të lashtë. Studimet e para sugjerojnë se bëhet fjalë për varre mbretërore të fisit Tenkeleve, një nga fiset më të njohura ilire. Historian Arp Nora Musa, e cila ka qenë prezente gjatë gërmimeve, në një intervistë për Euronews Albania ka dhënë detaje për zbulimin. Arkeologët, domethënë, e kanë lokalizuar paksa zonën më tepër në anën e Trebenishtit. Koroshishta paksa u ka dalë jashtë pritshmërive. Ato kanë menduar, domethënë, që do gjejnë diçka të mirëfill, por jo kaq të madhe, domethënë. Arkeologu ishte, domethënë, i entuziazmuar, do kisha thënë që e cilësonte si një zbulim epokal. Disa nga gjetjet kryesore, domethënë, që janë gjetur në Koroshisht kanë qenë helmeta e bronzit, mburoja e bronzit, unaza të harta, perla qilibare, materiale të ndryshme të argjendit, entë të bronzit për verë, pjata të bronzit, gjilbëra të argjendit. Mes tjera shë ajo u shprese nëse në vitin 2025 do të jetë një ekspedit më e madhe arkeologike, gjetjet mund të jetë më të mëdha. Ky zbulim i jashtëzakonshëm është një moment i rëndësishëm për trashëgiminë kulturore shqiptare dhe rajonale, duke i dhënë Strugës një vlerë të re si një qendër me rëndësi arkeologike në Ballkan.